Kryeministri i vendit Edi Rama ndodhet në Greqi ku po merr pjesë në forumin BE Ligës Arabe. Kreu i qeverisë shqiptare është takuar me homologun grek Irakos Mitzotakis. Kryeministri Edi Rama ka dhënë një intervistë për mediat greke në të cilën ka folur për çështjet kryesore mes së dy vendeve, siç është edhe çështja e detit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama shpreson se një zgjidhje konsensuale me qeverinë greke për çështjen e kufirit etar. Në një intervistë për Euronews, kreu i qeverisë shqiptare tha se me qeverinë e mëparshme janë bërë përparime të rëndësishme. Ne kemi punuar me qeverinë e mëparshme për ca kohë dhe kemi bërë përparime të konsiderueshme dhe duhet të vazhdojmë të punojmë me qeverinë e re, duke shpresuar se do të gjendet një zgjidhje konsensuale, deklaroi kryeministri Edi Rama në lidhje me ligjin e shpronësimit, i cili ka provokuar një reagim nga pakica greke nga frika e shpërdorimit të pasurisë së tyre. Edi Rama i quajti marrëzi. Shqipëria është një shembull i ndritshëm i respektimit për të gjitha pakicat dhe për grekët, të cilët kanë jetuar atje për shumë vite, në të njëjtat kushte si shqiptarët, po ku ka probleme, ato janë të njëjta për të gjithë, jo për një pakicë apo për një tjetër. Pra këto janë marrëzi, tha kryeministri Rama. Sipas Ramës, zhurma për këtë çështje është vetëm politike. Për sa i përket ligjit, ne kemi punuar për një kohë të gjatë për të zgjidhur çështjet e pronave, shumë të komplikuara pas rënjes së komunizmit. Ajo që ne po përpiqemi të bëjmë është thjesht të riformulojmë disa nga ligjet ekzistuese për të mirën e të gjithëve dhe të luftojmë një sistem korrupsionit që derdh, mund të themi gjakun e njerëzve për pronat e tyre. Pra, nuk ka të bëjë vetëm me pakicën greke, por me të gjithë, u shpreh Rama. Në lidhje me vdekjen e Konstantin Kacifës, Rama përjashtoi mundësinë e një konflikti të vazhdueshëm mes grekëve dhe shqiptarëve. Nëse politika nuk futhundët në interesat e brendshme dhe përpiqet të fitojë mbështetje duke ushqyer urrëtie, asgjë e keqe nuk mund të ndodhë, tha në përfundim kryeministri i vendit Edi Rama.